Gjirokastra po jeton një fundjavë karnavalesh që janë rikthyer si tradit vetëm 2 vite më parë pasi kishin munguar për rreth 7 dekada. Dikur karnavalet kanë qenë një prej festave më të gëzueshme, një ritual pagan që zgjonte qytetin nga plogështia e dimrit dhe i dedikoi purifikimit dhe rifillimit të jetës. Vetëm 4 fotografi historike i kanë mbetur qytetit sipas studiuesit Ilir Lluri nga fillim shekulli i kaluar. Karnavalet një ora ndryshe me një term tjetër në Gjirokastër. Prosopua, datojnë që urë paralysës parë botërore. Kjo është një tradit që mendoj që duhet ruajtur, sepse në përmjet tyre goditen edhe fenomene të caktuara shoqërore, dhe këtë ka qëllim, është një pastrim i shpirtit, është një rigjeneruar natyrës, ndaj dhe lidhet me shumë elementit tjerë. Karnavalet që sigurisht kanë ndryshuar në paraqitjen vizuale, por jo në përmbajtje, edhe këtë vit po sjellin në Gjirokastër qindra vizitor. Qyteti është duke ofruar një paradë të maskave, muzikë tradicionale, banda muzikore në orët e mbrëmjes, kulinari të stinës dhe larmi aktivitetesh në natyrë. Kthehemi atë pas një viti shumë të vështirë që ishte viti 2021 dhe si vjet e kthehemi me shumë gjyra, e themi kthehemi me shumë dashuri, e kthehemi me shumë nevojë për të ardhur gjithë qytetin dhe mbar turistët. Operatorët turistik të roqën vëmendjen edhe gjatë vitit të kaluar për mos publikimin në kohë të kalendarit të aktiviteteve, çka i bën ngjarje si karnavalet më pak komerciale për turizmin. Dy vitet e kaluara sezoni turistik ishte i shkurtër dhe me të ardhurat minimale, ndërsa këtë vit vizitorët po mbërrin që prej fillimit të marsit çka lë vend për më shumë optimizëm.